E puth në ballë për ta mbrojtur nga çdo dhimbje, Luiselli ndan foton e rrallë me Luna Marie prek me dedikimin. Këngëtari dhe ish-fituesi i Big Brother VIP Luiselli ka ndarë një moment tepër prekës me ndjekësit e tij në Instagram, duke publikuar një foto të ëmbël me vajzën e tij Lunën, teksa ajo luan në bateri, ndërsa ai e përqafon plot dashuri. E puth në ballë për ta mbrojtur nga çdo dhimbje që të kuptojë se sa e veçantë është për mua, e ngre lart që të prekë yjet, ëndrrat e veta dhe të fluturojë mbi çdo pengesë. E mbaj në prehrin tim që të ndjejë ritmin e zemrës sime, se që kur erdhi ajo çdo rrahje ka kuptim dhe çdo moment më ngjall jetë dhe shpresë, shkruan këngëtari. Ky postim ka prekur zemrat e shumë fansave të cilët e kanë vërshuar me komente pozitive duke cilësuar Luizin një baba të përkushtuar.